Kjo grua që shfaqet në pamje rrezikoi jetën gjatë ditës së premte për shkak të vërshimeve të ujit në rrugët e qytetit Vlorës. Por shumë banorë të tjerë të Vlorës humbën pronën e tyre apo rrezikuan gjithçka nga përmbytjet masive që përfshin qytetin bregdetar për shkak të rreshjeve të shiut. Teksa dëmet janë ende të pallogaritshme pasi në qytet u përmbytën mbi 5 lagje, pyetja që ngrihet është pse u përmbyt Vlora dhe a ishte paralajmëruar kjo situatë. Kryetari i Bashkisë Vlore Ermal Dredha deklaroi këtë të shtunë se përmbytjet në qytet u shkaktuan nga sasia e madhe e rreshjeve, të cilat sipas tij kalonin 150 mm shi. Prurja e rreshjes është më shumë se normalen, mos haroni që dia ka 180 mm shi, pra prurja e rreshjes që është baraz me një muaj prurje, nëse do të ketë shi të vazhdueshme për një muaj. Pra imagjinoni që gjithë prurja e rreshjes kanë ardhur për vetëm 3 orë. Pastaj të vendosim edhe pjesën tjetër që ka zona në Vlorë që janë në nivelin e caktuar. Por teksa kryebashkiaku i Vlorës gjen përgjegjës për përmbytjet motin, duke shmangur përgjegjësinë personale. Meteorologu Akil Osmani në një lidhje direkte për edicionin e paradites në Syri Televizion, deklaroi se në Vlorë nuk ka rënë më shumë se 80 deri në 100 ml shi. Osmani theksoi faktin se situata ishte paralajmëruar dhe sipas tij, dëmet mund të ishin minimizuar. Pra, po më thuaj që këto rreshje ishin të pritshme dhe ishin të parashikueshme. Si e kam pjesën tek pjesa e marrjes masave, pra mund të ishin parandaluar edhe situatat e cilat po i transmetojmë, nëse do kishte informacion të plot? Mund të themi që ndoshta mund të ishte zvogëluar dëmi, por sigurisht rrebeshjet e shiut të cilat preka territorin shqiptar ishin me intensitetet e larta. Nëse flasim për zonat veri perëndimore, qarkun e Shkodrës, Lezën, Puka, ishte rreth 100 mm rreshje shiut të cilat ranë për një afat të shkurtër kohor, jo vetëm zonat veri perëndimore, por edhe pjesa tjetër e ushtrisë perëndimore mora sasira të konsiderueshme të rreshjeve të shiut, zonat qendrore duke përfshirë edhe kryeqytetin kanë që në rreth 70 mm, ndërsa zonat jugore, Vlora, Gjirokastra, Sfaranda, ka që nga 70 dhe në 80 mm rreshje shiut. Por tek sa fajsoj motin për përmbytjet, Ermal Dredha padashje, latë kuptohet se ato u shkaktuan nga neglijenca institucionale. Një hidrovor që të rrejsh ujrat e larta nuk është në funksion, kjo konfirmua nga vetë kryebashkiaku, por edhe nga punojësi hidrovorit. Por dihet të më thënë që këto janë dhe pak të mbartura, janë investimet vjetra, duhet parë mundësia që më vonë të pak të nga 4 pompa që kemi, 2 kemi pak më të reja, 2 t'i zvëndsojmë, edhe atemi duke bërë. Ka pasur një defekt teknik përsa i takon rrimës elektrike me transformatorit e furnizimit të pompave, për hidrovorin tjetër. Nërsa hidrovori qytetit të Vlorës është në kapacitet plot, vazhdon me të katra. Ndërkohë që edhe një tjetër hidrovor që ka punuar mbi kapacitetet e lejuar u doi gjatë mesditës së sotme për shkak të ngarkesës, duke lënë Vlorën pas një hidrovor funksional. Kjo avari vjen në një kohë që rreshjet pritet të vijojnë. Nga ana tjetër, kreu i Partisë Demokratike në Vlorë, Atir Toxha, akuzoi kryebashkiakun Ermal Dredha si njeriu që neglizhoi marrjen e masave për të parandaluar katastrofën. Mungesa e energjisë elektrike në gjithë qytetin për orë të tëra ka përkeqësuar gjendjen në shumë zona për shkak të mosfunksionimit të sistemeve. Drejtuesit e institucioneve, duke filluar nga kryetari i Bashkisë Vlorë Dredha i dytë, në reatin e tyre pritën të pushojë shiu dhe jepnin urdhra me telefon punojësve që i lanë mshirën e fatit, pa mjete, me rroga qesharake, ndërkohë që për vete lundrojnë në luks dhe rrogat e tyre i bën miliona. Sot me siguri do të ishini tek nxitojnë të bëjnë foto me punonjës e makineri, duke na treguar se po punojnë për rikthimin e normalitetit. Kreu i Partisë Demokratike në Vlorë i bëri thirrje prokurorisë të nisë hetimet.